Daud, pse njerëzit janë të paknaqur? Ti sigurisht tash ti kontaktet tua janë për shumë njerëz, se je pjesë e rrjetit sociale vazhdimisht. I ka të natë mija, pa në zonë, kështu pe këthej pak më bubullore, të natë mija, të ka thotë, si jam i lumtur. Dhe më shku në Gjermani, ose dhe më shku në Amerikë, ose këthej për Gjermanisë këto, ose e ka një biznes sukseshëm prapë, sa të pëmungon lumturia. Qish me bo si të lumturin? Kjo është shumë e thjeshtë. Lumturia është problem. Koncepti gjonë, po thua? Jo, vetëm koncepti gjonë, për lumturia si lumturi nuk ekziston. Lumturia është përpjekjet për realizimin e lumturisë. Përpjekjet. Jënë shumë vështira të përpjekjet. Po, me hynë nga dalë, me qëtësi, e gjonë shumë thjeshtë. Sepse të na e kemi shumë vështirë për shkak të traumave të luftës, për shkak të rëmblisë, ne jemi shëndru një popull shumë frigacak. Këtu në Lulbollit, është gjondra Pinali, Pinalis, kalcifikuat për i ujt me klerë, kalcifikuat për traumave, për jetës në varfri, kalcifikuat për i dhunës, të ka kritiku baba, të ka shoh, të ka re, baba, nona, këjshia të ka në kritikua, rethi, shëshëror, ka ndiku në ty, ka ndikur varfria, ka dhona e pushtetit, kreta të ndikojnë një kalcifikim, a më shumë të ndikojnë uj me klerë. Stalini dhe Hitleri, sidomos këta të besime fetare, i kanë vra për mes klerë. Tash, kalcifikimi i kësaj, syni të tretë, bilit në Sërbi për para ka pasu revistat, mdoja, treqe okon, këta dy sy shohen, kësy kuptan. Këta dy sy shohen jashtë. Ky e bërë të informatën, më ndej. Ky shë e mrena, ky e mjeku i mrenshëm, ky kupton, ky e ndigjen vetë vetën, ky e studion reakcionet e tëna impulse, tëna i ma mirë se une këto i din në im treljoko, këtë psikologu i mirë. E me të vërtetë... Po thuqin, në këto tash e kena njëherë në gjendje qëtësie. Kënë? Synin e tretë. Jo në gjendje qëtësie, po është i kalcifikum se që aty prodohet hormoni lumëturis, serotonina dhe melatonina. Kur është i kalcifikum i gjelqerosëm, ajo është i blokum, pasonin e kretë botës, gjendje në matë një në botë, pa klasia është e pa fondë.